Një muaj pasi Edi Rama u vetëmrua ministri jashtëm dhe lamë këmbës diplomatin global Gent Sakaj, ambasadës shqiptare në Athinë u grabitën 100 pasaportat porositura nga emigrantët tanë në Greqi. Ja versioni zyrtari ministrisë së jashtme të Shqipërisë për skandalin. Pasaportat e prodhuara nga kompania Aleat po transportoheshin drejt Greqisë me autobusin e udhëtarëve të Top Lines, të pa ambalazhuara sipas rregullave të sigurisë së pakove diplomatike. Për këtë arsye, policia doganore greke në Kakavi bëri bllokimin e pakos me 100 pasaporta, të cilat u zhbllokuan. Pas takimit zyrtar që konsullata shqiptare në Janin bëri me autoritetet policore greke. Pas zhbllokimit, pasaportat i mori konsulli shqiptar në Janin, Pervin Gjikuria, me makinë private për t'i çuar në ambasadën e Shqipërisë në Athinë. Në orën 22:50 minuta para se të shkonte në ambasadë, konsulli Pervin Gjikuria ka bërë një ndalesë të mbetur ende pas sqarim. Por në atë moment makina është sulmuar në rrugën Agion Asomaton Thizio Athinë, ku ju grabitën 100 pasaportat shqiptare pa e prekur fare konsullin. Po pse pasaportat u transportuan me autobuz udhëtarësh e jo me poste diplomatike siç e detyron ligji? Çfarë ndodhi pas skandalit dhe ku përfunduan pasaportat, përse nuk filloi asnjë hetim? Me njoftimin e ministrisë se pasaportat do nxirreshin jashtë përdorimit, çështja u mbyll pas një hetim nga drejtësia shqiptare, por vetëm me shkarkimin e konsullit Pervin Gjikuria dhe emrimin e tij zëvendës kryetar të bashkisë Himar dhe zgjedhjen kryetari PS-së së kësaj zone. Mirpo një raport i përbashkët konfidencial i muajit prill 2022 që disponojnë prokuroria territoriale e Shqipërisë, Interpol Tirana, Europol dhe SPAK fakton se 100 pasaportat e grabitura kanë qenë dhe janë në përdorim aktiv në Shqipëri e jashtë saj. Nga këto 23 pasaporta kanë rezultuar se i kanë përdorur personat arrestuar, ndërsa 37 pasaporta vazhdojnë t'i kenë kriminele trafikantë shqiptar, të shpallur në kërkim nga drejtësia shqiptare, greke, kosovare dhe disa vende të Bashkimit Evropian. Ndërsa 40 pasaportat e tjera të mbetura dyshohet se posedohen dhe përdoren me identitete të rreme nga turqë dhe shqiptar të përfshirë në grupe kriminale në territorin e Greqisë, Kipros dhe Turqisë. Alarmant është fakti se drejtësia shqiptare nuk filloi hetim për kompaninë e prodhimit të pasaportave Aleat, për agjencinë e udhëtarëve Top Lines dhe për ish-konsullin shqiptar të Janinës Pervin Gjikuria, që sipas policisë greke ka dyshime se ka sajuar dhe stimuluar grabitjen e pasaportave. Madje siç tha më sipër, pas shkarkimit nga detyra ai u emërua zëvendës kryetari bashkisë Himar për urbanistikën, territorin, legalizimet dhe u zgjodh kryetari PS-së zonës, ndërsa paralelisht merret me biznes ndërtimi, shit blerje tokash në Bregdet dhe menaxhim resortesh. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri, një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.